Miqtë Radio Televizionit Shqiptar, ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini në takimin ton të përditshëm në zona 30. Jemi në atmosferën e maratonës së Tiranës, e cila do të zhvillohet këtë të diel dhe jemi futur pak për të ndjerë emocionet. Por sot do ndalemi në një moment mjaft specifik të kësaj maratone të së dielës, sepse gjatë maratonës do të vrapohet dhe për autizmin. Run for Autism është një nisëm e veçantë që do të garohet pra nga njerëz të ndryshëm, nga personalitete të shumtë, por dhe nga fëmijë të spektrit autik për të mbështetur këtë pjesë dhe këtë grup të shoqërisë tonë. Por do të diskutojmë së bashku me dy të ftuarit e mi në studio, vetëm pas klipit, sepse është një qendër mjaft e veçantë që i ndihmon këta fëmijë faljas. Sporti ka fuqinë e mesazheve dhe këtë fundjavë në Tiranë është vendi e momenti për ta bërë një gjë të tillë me njerëzit që çdo ditë japin frymë vendit ton. Ata që vuajnë me sëmundjen, por përballen edhe me telashet që shkaktojnë barierat e jo vetëm ato institucionale. Shqipëria është edhe kjo, ana tjetër e medaljes, e njerëzve për të cilët duhet të kujdesemi në 360 ditë të vitit, dhe shembullin për këtë e jep qendra e para adoleshentëve me autizëm Lumturozimbjen, e cila hapi dyert në datën 7 prill 2023 me objektivin për të ndriçuar botën në mënyrën e tyre të veçantë. Sporti duhet dhe do të jap një mesazh të fortë në maratonën e Tiranës, ku kjo qendër do të marr pjesë me disa nga të rinjtë e saj, të cilët dëshirojnë të japin një mesazh të fortë, që të gjithë të bëhemi bashkë për të ardhur në ndihmë, në mënyrë që streza e tyre të mos bashkojë vetëm 80 rinj, por shumë më shumë në të ardhmen. Unë sot do vrapoj për fëmijën tim. Ju lutem bashkoni me ne me datën 22 tetor. Përshëndetje të gjithëve. Jam shumë i lumtur që po bëj një firje për një kaos shumë të rëndësishme, si ajo e autizmit. Dhe konkretisht, dhima për 80 adoleshent autik të qendrës Lumturovimbjen, e cila ofron 100% shërbim faljas. Kjo qendër në bashkëpunim me grupin Vrap Lale do t'i bashkohet maratonës së Tiranës me motivacionin Run for Autism. Ju urojmë mirëseardhjen dy të ftuarve të mi, njërin prej cilëve ju e njihni sepse ka luajtur futboll. Është ish futbollisti dhe ish kapiteni i skuadrës së Tiranës, Gentian Muça. Gentian, përshëndes, mirëseardhje. Dhe Brigida Muça Masha, administratore e qendrës Lumturodhimbjen, përshëndetje dhe mirëseardhje. Faleminderit. Brigida, dua ta nis me ty. Kronika solli një esencë, le të themi, për atë se çfarë ofron kjo qendër. Mund të na shpjegoni pak më gjërësisht? Po, pa tjetër. Kjo qëndër është formuar dhe ka arsi nevoj e adoleshentët me spektrin autizmit që pas terapive që kanë bërë prej vitesh, terapin ABA, kanë stopuar në moshën 12-13 vjeç dhe nuk marrin më terapi. Dhe çdo gjë kthehet në zero. Atëherë nevoja ishte për të qenë një qëndër e cila vazhdon terapin, por me një tjetër vizion, me atë të pavarësisë tyre, për shtatshmërisë, aftësive që ato afrojnë, dhe për t'i bërë të aftë, për të qenë nesër në jetë, për të menaxhuar veten, kur prindit mos jenë më, kjo është një dhimbje që ne prindit e kemi, por edhe për të mësuar dhe për t'u aftësuar për atë çka ato na afrojnë nga prirjet e tyre. Sa e rëndësishme është kjo nisëm, Run for Autism, të vrapojmë për autizmin në një sport, si që është maratona e Tiranës, sa e ndihmon në rritjen dhe zhvillimin e kësaj qendre dhe të këtyre personave? Ajo sjell në vëmendje këtë kategori që është harruar. Ka qenë heshtje, ka qenë në një cep të gjithë problematikave tjera dhe duke u marrë pjesë në këtë maraton, ne sjellim në vëmendje këtë problematik për të bashkangjitur dhe për të ngritur zërin dhe për të bërë krah njëri tjetrit, për t'i dhënë forcë dhe mundësi këtyre të rinjve që të marrin ato çfarë kanë nevojë dhe çfarë meritojnë. Dhe ti je pjesë e pandashme e sportit dhe kush më shumë se ty nuk do të ishte pranë dhe për të mbështetur në maratonën e Tiranës që do të zhvillohet të dielën. Çfarë personifikon ky vrapim për ty? Atëherë, pa diskutim që maratona është
çështje dhe rëndësi dytësore për mua personalisht, atë ditë, sepse... Sepse dhe kjo një maratonë, që? Është vërtet. Vraposh për autizmin? Madje, në qose maratona kulmon ditën e garës, kjo është diçka që duhet vazhdoj edhe për te i garës. Pra vit pas viti, dit pas dite, këto janë një kategori njerëzish në shëqërinë tonë, fatkeqësisht, jo thjesht të haruar, por gjithashtu, ne duhet mendojmë jo vetëm për ato, por edhe për familjet e tyre, sepse... Ate mundin më të madhe heqin familjarët e tyre, jo vetëm duke u konsumuar nga ana materiale dhe ekonomike, por gjithashtu edhe pra konsumimi tyre shpirtëror është shumë i madh. Shikosh fëmijën tënd, domethënë që bën shumë pak përmisim, por ndërkohë ndihma duhet të jetë e vazhdueshme dhe arrin një pikë që ti nuk e ke mundsinë për ishtë vërtetës, ha? Terapitë janë shumë të shtrenjta. Unë në momentin e parë që u njoha me qendrën, pa diskutim që duke qenë edhe pjesë edhe kauzave të tjera, dhe sigurisht menduam diçka bashkë me një grup shumë simpatik ku unë jam pjesë, një grup vrapuesish që e ka emrin e vrap lale, pra një farë mënyrë edhe një motivim më vete, dhe menduam që këtë herë mos të thjesht të propozojmë ose të kemi logon tonë aty, por gjithashtu të mbështesim një kauzë shumë të rëndësishme, dhe pse jo të tregojmë një shembull mirë edhe për shoqërinë, të rikthejmë vëmendjen edhe tek to shtresa në nevoj, sepse Tirana ka mbi 1 milion banorë, dhe ne jemi një grup, othuaj se jemi bërë 300 veta, mund duke një grup shumë e madhë, po të krasosh me në raport me numrin e përgjithshëm, dhe pjesëmarrës në maraton, pa diskutim që është një numër shumë i vogël, pra duhet ketë më tepër mbështetje në këtë pjesë, gjithashtu edhe angazhim duhet të jetë maksimal, sepse si shoqëri jemi pak dembela. Ka qenë, le të themi, model në mbështetjen e kauzave të ndryshme, edhe për autizmin. Por, le të flasim pak, sa i ndihmon sporti në aspektin sportiv, le të flasim këta fëmijë me spektrin autik? Shumë, ndihmon shumë, sepse ata akumulojnë energji të cilat duhet i shkarkojnë, dhe në mos, duke mos pasur mundësi të bën jetën normale si të gjithë të rinjtë e tjerë, atëherë ato energji mund t'i shkarkojnë shumë mirë në aktivitetet sportive. Dhe për këtë bëj, kam rastin të bëj dhe thirrje, që kemi nevojë të na mbështesin që klube të ndryshme për të dhënë dhe për të nxjerrë në pa dhe aftësitë e këtyre fëmijëve, sepse ato kanë aftësi. Ti gjend në dinin tënde, ke njohuri përsa i përket fëmijëve të cilët janë angazhuar me sport? Atëherë, unë duke qenë se për shumë vitesh jam angazhuar te klubi i Tiranës. Klubi i Tiranës, aty në afërsi të vendodhes në Skënder Alili, ka pas një fëmijë me të spektrit autizmit, Mario, mbi lesë kam dhe shumë foto me të, ajo është tifoz ultra si Tiranës. I Tiranës. Dhe prej shumë vitesh, më beso, ai duke qenë pjesë e akademisë aty, pra askush nuk i thoshte atij që dilti jashtë nga fusha apo mos lodh, ai lozhte me fëmijët, edhe trajnerët. Është motivim Elenin të aktivizoje aty dhe për Mario mund të flas si zonja më shumë, pra si ka goxha përmisim në këtë pjesë, pra është më shumë i shoqërueshëm, kupton shumë më tepër. Dhe ne bëm një kështu nxemje përgatitore për maratonën para një 3-4 ditësh tek liçeni artificial i Tiranës dhe më shumë pasion vraponin ato se sa ne. Pra më shumë dëshirë kishin pra, ato. Pra kanë më shumë vullnet dhe dëshirë për sportin. Po, për futbollin, për vrapimin. Ku janë më shumë fokusuar? Kanë ndonjë sport apo secili ka atë preferencën e vet? Jo, më shumë te basketbolli, te futbolli. Te këto. Ju keni rreth 80 fëmijë mos gabojnë në qendrën tuaj. E ndjekin sportin? Janë të apasionuar? Po, kanë ato që janë të angazhuar në një grup tjetër dhe ne mundemi. Aty merren pjesë vetëm për sportin. Pra ajo zonjë, një nënë dhe ajo e sprovuar, e ka hapur këtë lloj nisme dhe i merr këto fëmijë dhe në palestra të ndryshme të shkollave i stërvis. Dhe i bën që ato të kenë mundësi të shkarkojnë dhe të aftësohen në ato që dinë të bëjnë, ose mundet të bëjnë. Por që po të afrohesh dhe po t'i zjasësh dorën, kënaqësia është dy faqe. Preferojnë të marrin pjesë në kompeticione të ndryshme, për shkakun ndoshta edhe me të tjerë, jo vetëm po, me personat të që marrin pjesë. Po. Dhe te maratonat e tjera kanë marrë pjesë në mënyrë individuale, kanë marrë pjesë. Edhe në këtë rast janë shumë e kanë shpirtin garuës, le të themi. Sepse ndoshta kjo për të bërë të ditur dhe publikut, sepse ndoshta kanë dhe shumë pak informacion rreth këtyre personave. Po, ato kanë prirje të ndryshme edhe për sportin gjithashtu dhe kanë prej tyre që duan të marrin me ngulm pjesë në maraton dhe kanë ato që duan të jenë pavarur, të pashoqëruar. Aq të pavarur dhe të mirë ndjehen kur përfshihen në sport edhe në garë. Gent, ne pak detaje më shumë në lidhje me Run for Autism.
Atere, si që thash... Sa veta jeni, që sportisht, cilët janë sportistët që kanë bështetur këtë kauz, si organizohet? Si që thash, ka nisur nga ky grup i vogël që quhet Vrap Lali. Është era e parë që organizohet maratona e Tiranës? Jo, është edicioni 6, mund të ketë pasur dhe të si maratona si eveniment në vete. Jo, Run for Autism, është era e parë. Nuk e di, nuk kam informacion të sa. Jo, në mënyrë të tillë është era e parë. Në mënyrë të tillë po flasim. Dhe... sepse ka pasur fal, ka pasur grupe prindërish që janë sensibilizuar, po, po. Në sa si vjet është era e parë që organizohet? Në mënyrë të organizuar, kemi mbi 250 pjesëtarësit janë bashkuar tek hashtagu jon, pra thurje Vrap Lali Lumtur Odhin, qendra Lumtur Odhin, në mënyrë që në moment që ti regjistrohesh në këtë hashtag, bësh pjesë e grupit, sepse është e rëndësishme edhe për fajsimin aty, sepse çdo kategori. Kjo është një thirrje, le të themi, për të gjithë ata që po na ndjekin, për të marrë pjesë dhe për të ardhur në maratonën e Tiranës dhe për të vrapuar për këtë kauz mjaft të rëndësishme. Pra kemi sportistë të ndryshëm, po e fillojnë nga vetja. Dhe po, për të kontribuar, mos ta harrojmë. Shumë e rëndësishme dhe kjo, sepse e vërtet që maratona, si që thashë, ka kulmin 22, por maratona e këtyre fëmijëve vazhdon edhe për tek kësaj date. Pra gjend një person që po na ndjek në këto momente, si mund të bëhet pjesë juaja për të marrë pjesë në maraton, si mund të regjistrohet dhe ndoshta edhe për të kontribuar më pas për këta fëmijë. Atëherë për tek regjistrimi tek maratona, më duket se fatkeqësisht ka mbaruar afati sepse ka një proces i cili të bëhen gati dhe fanella dhe gjërat, është pak vonë tani për të regjistruar. Gjithsesi ai mund të paraqitet aty dhe mund të veshë bluzën e të regjistruar. Domethënë e qendrës për të sensibilizuar në radhë parë dhe më pas për ta mbështetur kauzën. Ai mund të jetë edhe regjistruar individualisht, por prania aty sigurisht jep një tjetër qasje, një tjetër mesazh edhe atyre fëmijëve të cilët do jenë prezant atë ditë, por gjithashtu kontributi mund bëhet edhe nëpërmjet llogarisë së qendrës, ku individ të ndryshëm apo qoftë edhe biznese, sepse ne tek ajo logo e qendrës kemi stampuar dhe kemi vendosë të gjithë ato biznese të cilat kanë shperë dëshirën e tyre për të bashkëngjitur kauzës, pra kanë paguar një shumë të saktuar dhe kanë qenë shumë të gatshëm, madje edhe ne i falenderojmë shumë edhe nga ana ime personalisht, të cilët ishin shumë të gatshëm dhe pranuan më njëherë në momentin e parë që propozua kjo gjë. Kështu që mendoj që të kemi bashkëpunim të gjerë edhe mbas maratonës. Është mjaft e bukur dhe mjaft. Edhe më duket se përsërita veten, por është vërtet shumë e rëndësishme për ta thënë që kjo çështje duhet vazhdojë edhe për tej maratonës. Pra, kulmon me maratonën, po duhet vazhdojë vërtet në të gjitha sportet. Brigjita, në qendrën tuaj, çfarë aktivitete sportive organizoni që marrin pjesë fëmijët? Ne konkretisht e kemi qendrën të re, këtë vit është hapur dhe akoma nuk kemi tamam. Ska terrene sportive, do të them. Terrenin e kemi, se kemi jo abort të mirë, por akoma nuk e kemi ngritur atë grupin e punës për këtë gjë, sepse akoma jemi në fazën e ngritjes së terapisë, që është ajo parsore, dhe për këtë na duhen fonde, na duhen donatorë, të cilët paguhet terapia. E terapistët të marrin atë rrogën e tyre, por në të vërtetë ata fëmijë, ata familjar nuk do paguajnë, do jetë falas nga ana qendrës. Pra qendra nuk merr fonde për të marrë edhe nga familjarët, vetëm nga ata që do paguajnë për punësimin e terapistëve dhe zhvillimin e gjithë procesit, programit që ka qendra. Në këndvështrimin tënd, ku ka më shumë nevojë? Çfarë sportesh kërkojnë më shumë fëmijët? E the pak më parë basketbolli, por ka sporte të tjera që këta fëmijë duhet aktivizohen, duhet të luajnë? Noti, po thuaj se shumica e fëmijëve që kanë mundësi, se kemi lloj të ndryshme, tipologji të ndryshme të fëmijëve me autizëm, të adoleshentëve me autizëm, dhe ata që mundet që dominojnë janë që merren me notin. Dhe te noti janë shumë mirë dhe i bën shumë mirë edhe për fizioterapinë e trupit që ato e kanë domosdoshme. Noti është parsore. Gent, ndoshta kjo është një hap i parë, i vogël, por shumë i rëndësishëm për këtë kauzë. Ti vetë ke qenë futbollist për shumë vitesh tek skuadra e Tiranës. Mendon që duhet të japësh një zgjerim akoma më të madh në sportin e futbollit kësaj kauze? Pa diskutim që i bëj. Besoj që është inekzistente aktualisht me disa raste sporadike, le të themi. Ju e thatë shumë mirë që ndoshta duhet të jem më tepër zë konkretisht tek sporti i futbollit, po mirë është ta nisim nga shoqëria një herë. Pra të informojmë shoqërinë për këtë shtresë vërtet në nevojë, siç e thash, që më së shumti prek dhe familjarët e tyre. Pra nuk është e shtrirë vetëm tek këto fëmijë, por gjithashtu edhe tek familjet e tyre.
ajo që këta fëmi kanë shumë të rëndësishme dhe unë e kuptova vetë, ma kishtë thënë një shoqi i zonjës që kur ne u bashkuam tek kotat e liqenit për bërat e nxemjen përgatitore, më beso që në moment që ato shikoni që dikush po vraponte për ata, ato kishin një sjellje shumë miqësore. Pra, në thëmë, si kur të njëshin privitesh, vinin për qafonin, të puthnin, më shumë bërtisin ato vrap lale se sa ne, pra shumë rëndësishme ne të përcjellim ngrosike këta fëmi, shumë rëndësishme që edhe prindit e tyre, në thëmë, nga qefi i madh, bën dhe prindit gjirën e liqenit, imagino fëmit e tyre. Kështu që është shumë rëndësishme që te tregojmë vërtet miqësi me këto shtresa dhe t'i ndihmojmë sa do pak, sepse kemi aq obligim ndaj vendit ku jemi. Do na përmendosh, do ta zgjerosh edhe tek filloi ke Tirana. Pa diskutim, pa diskutim. Që e ke tënde, e ke në zemrën tënde. Pastaj Gent, të të pyes dëshirat e tyre i tham. Por le të themi pak për sa i përket sportistëve të cilët janë bashkuar për këtë kaos. Më the pak më parë që janë të shumtë sportistët shqiptarë të cilët janë bashkuar. Mund të përmendim disa emra? Patjetër, po, kemi sportistë të klubit Atletikës Tiranës, pra Gersin, Red Voglin e basketbolit, kemi miq tan që vin qoftë nga Prishtina, gjithashtu edhe nga Shkupi, pra dashamirës jo vetëm të qendrës, por gjithashtu edhe tonët. Tani pa janë shumë zgjerohet pak nga pak, ëh. Pa diskutim që po edhe rrjetet sociale kanë bërë të veten, kështu që do jetë një punë në vazhdimsi. Shpresojmë që edhe shumë të tjerë na bashkangjiten rrugës. Tash ndjes dikujt nëse e kemi harruar, po unë mund të them, mund të them që kam parë një organizim të vrap lale Mahnice. Më thon një të jep një kënaqësi vetëm organizimit. Edhe emri është i gjetur. Po, është miqësor, është popullor. Jep ngrohtësi edhe emri. Por që kam parë një angazhim serioz, të cilët kjo është për të vlerësuar sepse ata ofruan vetë. Nuk është se ne si qendër shkuam e i kërkuam. Dhe kjo tregon shumë sepse se sa e rëndësishme është që vetë njerëzit në grupet vogla mund të angazhohen në kauza të ndryshme në shoqëri për të ndihmuar. Edhe aq më tepër në kauzën e autizmit që është shumë prekse dhe shumë shqetësuese për shoqërinë ku rritja e numrit tyre vjen e shtohet. Dhe në Shqipëri kemi plagë të jashtëzakonshme sepse trajtimi në përgjithësi është minimalist. E vërtet. Flitet që fëmijët me spektrin autik kanë një dhunti në sportet veçanta ose që nuk i kemi dëgjuar ne. Është e vërtet? Po, po, ka nga ato, po kjo nuk është masive. Janë të veçantë. Po, dhe të veçantë duhet t'i japin dorën, sepse ato bëjnë inspirim për të tjerët. Sa prej tyre do të marrin pjesë në maraton? Me thënë të drejtën, janë 30 që do frapojnë a 30, a 35, më nuk e di mirë tani, sepse edhe numri na ka impresionuar i të gjithëve, që janë gati shmëri për të vrapuar, por te ky numër jemi. Te ky numër. Gent, ke patur mbështetje nga sporti yt, pra nga futbolli ku ti ke luajtur, për këtë nisëm që ke marrë, do të bashkohen futbolistë të tjerë gjatë maratonës për të veshur fanelën e Run for Autism? Atëherë, më thënë drejtë, unë kam filluar nga ato që unë stërvis, tek Tirana u 21, ka pasur djem vullnetar të cilët pranuan që të vrapojnë ditën e diel pra me 22 tetor dhe unë i falenderoj shumë. Që të gjithë shka fillon nga fëmijët, e? Po edukuan fëmijët, rritet? Nga ana institucionale, ndoshta duhet ishte përhapur pak më tepër, por edhe koha e shkurtër në dispozicion nuk ishte, kështu që duhet kënaqim me pak, sepse është vetëm fillimi, por gjithashtu edhe kjo periudhë e shkurtër që zonja e Ecekut që më pak se 3 muaj, 80 fëmijë, duhet jeni këmban alarmi për nevojat që ka kjo shtresë, kështu që unë gjej rastin, në mos thirrjen për sponsor që ju e thatë është shumë e rëndësishme. Kjo është kryesore. Ajo që ka ndodhur me mua personalisht dhe grupin Vrap Lale është thjesht një vizitë tek qendra. Në moment që ne hym ke qendra, çdo gjë ndryshoi. Aty ishte edhe ajo feeling që vërtet jemi rahat në atë komunitetin ton. Harrojmë se çfarë ndodh me pjesën tjetër të shoqërisë, por vërtet që ka shumë nevoja të ndryshme dhe tek e fundit na bën dhe ne të ndihemi mirë pastaj që shikose mos shohim si për vetes, po shikojmë edhe poshtë vetes. Sepse jemi dhe në limitet e kohës, nga një pyetje do t'i bëj të dyve. Gent, ti ke kaluar shumë sfida vështira në karrierën tënde si futbollist dhe në jetë gjithashtu.
A është kjo sfida më e vështirë që je vënë vetes që do t'i arrish synimet dhe mendon se do t'i arrish? Do shta ndeshja më e vështirë, le ta themi. Atëherë po e mbyll me një fjalim që besoj që do më shoqëroj gjatë gjithë jetës, kush ka Zotin në krah dhe nuk përballoj çdo sfidë. Kështu që mendoj që me lejen e Zotit do arrim tek kësaj. Për gjitha një mesaj të fundit, për gjitha ta që në shojnë, për gjitha ta që duan të afrohen, për do një kontribut dhe për ndoshta për të marrë pjesë në maraton, për të afruar tek ju. Unë mund t'i them sloganin që ka qëndra, ndime, mbështetja ju e sot, hapi ju nesër, dhe ne kemi nevoj shumë për mbështetjen e gjithë se cilit, në grup apo individual, për të hecur për para kjo dhimbje që ka sot shoqëria. Unë ju falenderoj shumë që ishit në studio dhe që diskutuam për një temë mjaft të rëndësishme dhe shpresoj që të jenë të shumtë personat që do të bashkohen në maraton. Unë do të vi vetë personalisht, do të marr bluzën dhe do të jem në mbështetje të kësaj kauze ditën e diel. Dhe ju uroj shumë suksese dhe shpresoj që zëri juaj të jetë dëgjuar diku. Faleminderit që na dhat mundësinë dhe falenderoj edhe njëherë grupin Vrap Lale për mbështetjen. Gjend falenderoj. Gjithë faleminderit. Me që jemi tek atmosfera e maratonës, do të ndalemi tek një insert mjaft i rëndësishëm dhe mjaft, le themi, funny. Po ju sjell një video vërtet çuditshme nga India e largët. Shikoni se si e mbyllin garën e 5000 metrave të meshkujve garuesit në kampionatin rajonal të Bangalores në Indi. Duket se asnjë prej tyre nuk dëshiron ta fitojë garën. Pasin metrat e fundit, pothuajse Fernanda askush nuk synon që të rrisë ritmin për të fituar këtë garë. Një gare çuditshme do të thënë, kështu e ka cilësuar dhe një zyrtar i lartë i Federatës Indiane, këtë garë ku madje shumë garues nuk kanë shkuar deri në metrat e fundit, ndërsa 10 prej tyre as i kanë marrë mundimin ta nisin garën. Motivi mendohet të jetë kontrolli antidoping që do t'i nështroheshin garuesit në fund, sepse dihet në Indi rastet me doping në sport janë të shumta dhe të shpeshta dhe madje në nivel global vendin aziatik mban vendin e dytë pas skuadrës ruse. Kemi mbritur kështu në fund të emisionit dhe për ditën e sotme, unë do t'i lë në shoqërinë e rubrikës Çak Foto me disa foto nga sportet e ndryshme, më të bukura të përzgjedhura nga ana jonë dhe do t'i lë takim sërish nesër në orën 18:30 në ekranin e RTS1 High Definition. Mirë takofshim.